Aktorja e mirënjohur Amber Heard ka thyer heshtjen për herë të parë, pasi humbi gjyqin për shpifje ndaj ish-bashkëshortit të saj, aktorit Johnny Depp. Në një promo të publikuar paraprakisht të një interviste që aktorja ka dhënë për televizionin amerikan NBC, ajo thotë se nuk e vë faj jurisë që vendosi në favor të Dipp. Sipas aktores, ish-bashkëshorti i saj është një aktor i shkëlqyer, i cili ka krijuar imazhin e një personi të dashur për publikun që pretendon se e njeh atë. Amber foli gjithashtu për komentet negative në rrjetet sociale ndaj saj, të cilat sipas aktores janë të padrejta. Në fillim të këtij muaji, një jury prej 7 personash vendosi një zëri pas 13 orësh diskutimi se Heard kishte shpifur ndaj Depp në shkrimin e saj në Ëashington Post, i cili u publikua gjatë vitit 2018, ku aktorja e quante veten viktimë të dhunës në familje.